lartësimi në përmjet bamirësies. Asgjë nuk e tregon progresin në një qytetërime si që tregon mallësia e humanizmit tek individet e ti dhe kujdesi i tyre ndaj çdo shtresi shoqërore dhe ndaj çdo gjallese që jeton në tokë. Civilizimi islam në këtë pikë ka arritur kulmin që nuk e ka arritur as një popull para apo pas ti. Kjo sepse motivi kryesor i individve të këtij civilizimi ishte fitimi i kënaqësisë së Allahut dhe jo i njerëzve. Dëshmi për këtë është edhe Selahudin Ejubi, i cili të gjithë pasurinë e tij e duroi për qëllime bamirësie dhe e mbushi Shamin dhe Egjiptin me institucione bamirëse si xhamia, shkolla, shërbime kufitare, duke mos vendosur në asnjërin prej tyre emrin e vet, por emrat e ulhicësve ushtarak, ministrave, asistentëve dhe miqve të tij. Islami e ngri moralin e njeriu deri në stadet më të larta të humanizmit të përkryer, kur u amundëson bamirësinë të gjithë robërve të Zotit, pa dallim feje, gjuhe apo kombi.